Rikthehemi në program në pjesën e dytë të Pardon My French. Kam një sugjerim për të gjithë ju miqtë të dashur që po dëgjoni Top Albania Radio në këto momente. Nëse doni gjithçka perfekte, të bëni pushime, smartphone-ët të fundit apo gjithçka që ju bën jetën më të thjeshtë dhe më të bukur, zgjidhni Noa. Mund të keni gjithçka që ëndrroni duke aplikuar online dhe merrni financimin që ju duhet në vetëm 10 minuta. Noa është aty për çdo dëshirë tuaje, madje edhe për të bler një kitarë të re. Oh! Si thua. Për çdo dëshirë tuajën është Noa. Çuna, si po e përjetoni këtë intervistën tuaj në të parë në Top Albania Radio? U kënaqem, shijova unë për edhe personalitetin e shijova shumë. Ua, si flet si mua, ke densi e shijova. Shijova, mos e kanë. Ulo 4. Kërceve shumë bukur Elona. 4. Dgjoj. Po ju direkt kështu apo burr me kitarë, me zëmë, me këngë, nuk ju kemi dëgjuar të flisni më shumë për veten tuaj apo s'është kjo skalet? Kjo është. Kjo është skalet për të cilën ne do flasim. Më në fund erdha edhe unë në këtë program. Erdhi Elona në këtë program se Elona ka dëshirë që të gjitha intervistat t'i nisi prej fillimeve, por fillimi. Do të thotë si mund ta nisur me Gidon, po kur ishte ti i vogël, ai i vogël. Fillimi i saj. Kur ishte i vogël. Unë i vogël jam, do thot ai, por fillimi i intervistës ka të bëjë me një këngë e cila është kthyer në shumë virale në TikTok. Binjakët e kënduan në programin e tyre Më lër të flas. Olti Curri me Megi Pojanin bëjnë po ashtu video, njerëz të tjerë që kanë bërë video, por në fakt ajo që ne do të sqarojmë sot është që kënga origjinale është e Orgitos, e publikuar një vit më parë. Bravo Orgito. Ndërsa varianti me disa djem që kanë bërë një remake, cover. Një cover të këngës është pikërisht ajo që po qarkullon dhe po e këndojnë të gjithë. Që është hap më shumë. Kënga ka një vit që është publikuar apo jo? Dhe më thuaj të vërtetën. Të gjitha klikimet që ka tani se po afrohet 1 milion, si më duket, i ka pasi u bë virale në TikTok? Po, pasi. Dhe nishte ka qenë diku tek 150.000, 170.000. Pra në një periudhë shumë të shkurtër, ti ke marr thuajse 700.000 klikime. Plus. Po si është puna tani? E morën këto burrat nga Kosova? Këto djemt janë një grup djemsh si që ju ka pëlqyer kënga dhe kanë bërë cover. Nuk është rasti i parë në botë që coveri ka më shumë sukses, do them, se sa ai që e ka kënduar origjinal, po a nuk vjen ty pak inat? Inat. Nuk më vjen inat, po se është merita e atyre. Merita është kënga jote. Jo, merita e atyre që kënga u bë tani e suksesshme dhe po pëlqejt apo jo. Është bërë shumë, do të ka qenë, nuk është se s'ka qenë, por ato e hapën më shumë, le të themi. Të kërkuan ata aty leje për ta bërë cover këngën? Jo, leje, më kanë kërkuar se cover, edhe unë për shembull mund të bëj një këngë të X-it artist, edhe të kanë kontaktuar që ne e dim që je ti, po duam të sjellim variantin tonë. I kam shok. Ah, okay. I kam shok dhe shkojmë shumë mirë, domethënë. Okej, okay. A do ta kujtojmë pa këngën se besoj të gjithë. Ua, pa ajo është tani na duhet një video, është super hit tani. Atjetër. Kjo kënga është super hit që thoni. Ua, keni marrë për kameramanin e sot, tani se si është puna. A keni baterinë për telefon? Sot zemra ime, unë nuk kam bateri mjaftueshëm për ta dokumentuar live nga studio, sepse shumë shpejt do të presim dhe videot se do të jemi në Top News pak orë më vonë. Patjetër se të video ta shijoj unë pak. Ta kemi dhe një reel nga brenda studio, si thua. Atëherë do ta bëj këtë direkt. Mund t'ja bëni prezantim? Patjetër. Prit. Gati? Gati. Ladies and gentlemen, përpara jush në Pardon My Friend, Orgito Daba. Unë me ty nuk jam tani, ti kush tjetër është me ty. A të bërë këtë laj, jo se di. Unë me ty nuk jam tani, ti kush tjetër është me ty. A të bërë këtë laj, jo se di. Bravo, Orgito. Pra, bëhet fjalë pikërisht për këtë këngën, e cila pa ashtu ka dhe strofa, ka dhe refren, por ky moment është bërë viral. Tani Elona e preku pak minuta më parë, por ne do ta cekim edhe një çik. Si ka mundësi që një djalë 17 vjeç, të gjitha këngët e tij i ka për ndarje, për helm, për ndjenja të forta, për dashuri, për tradhti, për këto, për këdhëlljet e atij që nuk je ti, domethënë. Po, nga telenovelat. Nga telenovela dhe
duke par shumë artista që i hecin këngët me këto lloj tekste, e kupton? Okay. Mm-hmm. Edhe un Lula, ti bën vet këngët e tua? Kam çik emocion. Orgito ka historinë më të bukur të këngës Helëm. Okej. Okay. Okej. Okay. Do e të rëgosh, po, historinë të këngës që ishë në studio me çokoladën, po. Gjojës është pel. Kam qenë në studio, them drejten, me tekst shkruesin e këngës, mm-hmm. me atë që bëri muzikën, dhe doja t'i falenderoja mi që mi e betë rasti, për muzikën Zani Locën, për orkestrimin Samuel Kodrën dhe për tekstin Gzim Nerin. Okej. Okay. Dhe t'i falenderoja shumë, edhe kemi qenë në studio, aty të gjithë, edhe lindi si dhe Zani bëri muzikën, a i tjetëri Gzimi bëri tekstin. Aty për aty, lindi çdo gjë. Po, ishte gjë momentale, kupton? Edhe mua më pëlqeu shumë. Kanë çokoladë. Mua më pëlqeu shumë të hungë çokoladën. Po shumë e bukur, shumë e bukur. Ai tha se do e kënoj. U futa e kënova un, po se këndova domethënë kështu që është përfundimtarja. Do e këndoja një herë tjetër. Ndërkohë që ndërkohë ato e mbaruan këngën e mbyllën. Urgita është shumë bukur, do ta hedhim. Po si ta hedhim se un se kam kënuar se ka marrë një çokoladë. Ka marrë çokoladë. Edhe ndodhi kështu edhe okay. U... Po si mund të të vi frymëzimi për të bërë helm kur je duke ngrënë çokoladë? Sepse tha, po që ka helm, tha ke çokoladë. Edhe bëj këngën. Po pranaj ta pas kanë marrë çokoladën nga goja ty më bir. Ata ande nga Kosova bëjnë namin me këtë këngë. Në po, fakt, originali, në kopja fakt, originale është këtu me po, te. Në fakt, kënga, unë për herë të parë, virale, e kam dëgjuar nga shumë njerëz të cilët e bonin, dhe më thënë këtë, formula e TikTok-ut është që ti të bërë sinkronizimin e gojes me muzikën. Dhe është një këngë që të fiksohet në fakt dhe të mbetet. Dhe kur unë e parë që po bëj virale, në fakt, fillimisht nuk ishe dalë ti po. Me kitare. Dhe unë, ashtu si shumë të tjerë, mendova që ti je cover. Pra ti nuk je originali. A ti... mund ta them, domethënë si ka nis. Mund thua çfarë duash. Unë këtë këngën e bëra me kitare, version akustik. Unë këtë këngën e bëra kastile. Okej. Okay. Edhe e hodha në TikTok me eci shumë mirë. Domethënë shkoi ke 300,000 views, 300,000. Edhe kishte dëgjuar Elai, është një reper jo të rës, pa. Mos gabohem. Edhe e bëri kështu ai tip remixi me zërin tim, po e bëri zërin e holl. Okej. Okay. Edhe ai e hodhi në TikTok, në Instagram, m'bëri dhe tag. E falenderoj shumë. Edhe shpërtheu kjo, do të thon TikTok. Ai Elai pra qen ka Chelsea. Po. Është tha Elai da. Elai do ne kemi dancing akoma. E kam dëgjuar Çuna, mirë, do të shkojmë publicitet tani, do të shkojmë publicitet dhe do të kthehemi prapë me Çunat këtu në studio. Ëngjël, ti po thoje pak më parë që është kaputur nga portokallia, por në fakt projektet jo tua. Jo, aktrimi, projektet e mia, në fakt u shputa nga portokallia për trading. Okej. Okay. Falenderoj Zotin që e kam njoft profesorin Mirin. Okej. Okay. Sepse mi që më mësoj trading dhe forex, po do bëj një serial. Okej, okay, në lidhje me këtë gjë. Në lidhje me forex and trading, edhe më ka përzgjedhur aktor kryesor. Pra, urime. Yes. Pra, akademia është Akademia Mirin FX. Okej. Okay. Vet ai do jetë producent sigurisht, do e financojë vetë financimin. Pra ti do jesh pjesë e një seriali si aktor kryesor. Po ti nuk i mbaje dot të dyja, portokallin, angazhimet e nuk i përballoja dot. Jo, nuk i mbaja dot. Sa vjeç ti Angel? 28. 28. Ta tha pra i herë. Po harrova, po. Më mirë se un tani e kam. Ulu 4. Ulu 4 Elona. Okej, po ju të dy tani si u bë të bashkë? Ma tregoni historinë më me detaje, meqë në këtë pjesë të dytë jemi vetëm talking. Përveç se ti kishe parë në rrjetet sociale. I shkruja unë, ula unë, dhe tha, vaj, para talentit. Kishe ti një indikacion që shikome të djalin punoni? Jo, e adhuroja. A dhe i shkruj, të orgjitë i tash, më pëlqen shumë, je shumë i talentua, a do pranosh i tash? Se pranove ti të bashkëpunosh me Angelin? Pranova se është një artist, le themi, që bën humor, është njëri pozitiv. E kishe ndjekur tim portokalli i edhe. Po, zbota. Po. Është njëri shumë pozitiv, djalë i mirë. Dhe tani që e njofta më shumë nga afër. Tani të gjitha bëmat tuaja janë vetëm këtu në rrjetet sociale, duke numëruar këto klikime, të famën e TikTokut, këto intervistat e para që fillojnë me ne edhe paçi sa më shumë, pra cilat janë
themi benefitet e këtij bashkëpunimi tuaj. Benefitet tona me Orgiton e thjesht duam t'i dhurojmë buzëqeshje publikut, atë që i mungon. Po t'i merrni një lek publikut, nuk dëshironi? Jo. Luaj. Luaj në ritë. Jo, ja, ja, duaj. Okej, okej. Luaj në ritë. Jeven ka. Ja, e bën për qe për këtu njerëzit. Pastaj se vjen ai gjë ekstra, s'ka problem. Mirë. Jo, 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 s'duam. Ja, okay. Domethënë nëse ju marrin telefon dhe ju ftojnë për një mbrëmje në një X bar lokal, ky është qëllimi. Pra do shkoni, do bëni këtë stand-upin me muzikën, me. Do provojmë. Do bëjmë një stand-up komedi me Orgi. Do provojmë. A ka diçka të shkruar, ka një skalet apo thjesht do të do e provojmë, jo, jo, nuk e dim. E kemi bërë si plan, po thjesht me që Orgita është në shkollë, është maturant. Mhm. Është maturant edhe është. I lejohet Orgitës dalin natë? Me mua po. I shoqëruar nga të rritorit po. Okay. Orgito, ke shkruar këngë të tjera. Të ka ndodhur që të kesh pasur ftesa gjatë kësaj periudhe, sepse me sa folëm dhe biseduam, ti je djali i një këngëtari po ashtu. Po. Edhe besoj që rrugët me muzikën nuk kanë qenë të rastësishme. Jo. Kështu që ke patur ai po të merr telefon bashkë. Jo, jo. Jo, jo. Është mami. Është mami e zemra. Bëj shumë të falë mamit. I the që je në radio me dy DJ, si thot Angjëlli. Të ka ndodhur që nga artist të njohur tashmë dhe të afirmuar, mund të kesh pasur në një ftesë? Kam pasur, për të bërë bashkëpunim? Kam pasur nga artistë ndryshëm, por edhe më kanë shkruajtur, më përgëzonin. Ma merë pak mamin telefon se duat të flasë. Vazhdo folti. Ma e më mamin. Ose s'ka bërë shaka. Ore ka me vërte. Qërë di thua është mamin? Ke një djallë shumë të të mbi. Si ka e mërë mami? Najada. Najada. Një kufi këfarë. Po sabë i shafoqë. Alo, jam Elona Duro, Jonida Aliçkolli, je live në Top Albania Radio, mami Gitos. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, pas ke një djalë të mrekullueshëm. Faleminderit. Po çfarë do t'i thuash ti ca fjalë të bukura për t'i dhënë kështu zemër për gjithë këto punë të mira që po bën? Se pas ka emocione. Se pas ka emocione sot. Ç'ai thua ti para këtyre daljeve publike ose? O Gitos, ju uroj sa më shumë suksese. Edhe të bëhet një gjallë i talentuar, ai është i talentuar, po kërkojmë akoma dhe më shumë me klipe, me hite të reja të bukura. Ai ti krenar për djalin tënd? Je krenar për djalin tënd? Shumë. Mirë zonj. Jam shumë krenare për djalin. Me të vërtetë, domethënë po më kënaq dita ditës, po e ndjen talentin e vet shumë bukur. Bravo Gita. Faleminderit. Ja, dhe gjysore do ta mbajmë dhe e ke në shtëpi. Po u vonua se shfajon. Ciao mami. Faleminderit pafund. Faleminderit edhe ty, që u bëre pjesë. Natën, natën. Jam mbyllur tani. Po shumë thjesht. Dhe më shoqëra fjala, ke ndonjë këngë të cilën e lidh shpirtërisht ose ndonjë të preferuar të mamit? Cilën ka ajo të preferuar nga këngët e tua? Mami këtë virale ka. Ka mami Çun. Lele. Edhe kjo të ka baba Çun është kënga ime. Ama. Po. E ka bër. Pas kemi marr origjinalin e të gjitha këngëve. Ka bër babi. Djali im bën 5 vjeç në janar i ftuar këndon çati. Pra babi yt ka bër këtë këngë që të dedikohet ty. Do e bëjmë një çik. Po tjetër. Ha mirë ta Samir bëre që mftove. Prisni, prisni, kësa da e filmoj me qef. Opa. Prit, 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 jemi. Suni vogël të në kum, të në kum, të në kum. Suni vogël të në kum, të në kum, të në kum. E ka baba si pollum, si pollum, si pollum. E ka baba si pollum, si pollum, si pollum. E o t'ka baba qun, e gushën si pollum. E o t'ka baba qun, o gushën si pollum. Hajde o t'ka baba qun, lelelelej, gushën si pollum. E o t'ka baba qun, o gushën si pollum. Gitok, si plumje, si plum, fiksa ka bërë. Keti motra vlezër apo je djali vetëm? Kam një vla.
15 vjetë. E, po për atë e paska po babi. Ja, ja, ja. Ti e i pari. Ti e i pari. Unë e mi pari. Pra, kjo kënga që i dedikohet gjithë qunave tani të ka baba qun, dhe ajo e motrave Libohova, që kush ka goca botën ka, janë dy nga këngët. Më hite. Më hite të atyre që kanë quna dhe atyre që kanë goca. Në këngët tjeshtë të du për qiftin iku ajo. Skama. Bëjt, e, tani është momenti, bëjt qik me ileti, tani është momenti të bësh një kështu thjeshtë të du. Që të vetë në përdasma, në për... Se se kemi më këngë në Florit. Thjeshtë do e mendojmë. Mendojmë, më thume në shumë. Deri sjelli. Shumë shpejt, shumë shpejt. Deri sjelli Florit kam përshtypjen, a? Ti e pëlqen atë këngë, apo jo? E pëlqej shumë. Qfar pyetja, apo jo? Ka njëri që pëlqen atë këngën? Po, po si do thot, a edhe mos e pëlqen? S'pëlqen? Plus që Flori është një nga artistët e tu të preferuar, apo jo? Ti e i prirur drejt muzikës folk, me pak le të themi ndërthurje të ndjenjës aty ku dëshpërohesh dhe apo ke dhe artistë të huaj të cilët i dëgjon dhe influencohesh? Unë më shumë kam qef popullorin, sidomos okay. Një herë kam shumë qef këngë, leta, balada. Po Tallavan. Tallavan e këndoj. E këndon, ne? Por do të them më shumë pëlqejnë këto tjera. Po, me çik drejtim po serioz. Po Tallavaja është çdo njeri, çdo njeri. Tani ju të dy jeni bashkë. Ti je një aktor i portokallisë dhe ti je një djalë artist, i cili po studion në liceun artistik. Po më bëhet një deja vu e një situate të ngjashme vite më parë kur Vis Pupa, aktor i portokallisë, i dedikon një puntatë të tërë këngëtarit Muharrem Ahmeti dhe që nga ajo ditë jeta e ti ndryshoi. Kështu që ne të jemi të parë të burim bar, që ne të jemi burim bar që pastaj situata të marrë të tjera për masa. Ndonjë përqindjes do ishte keq. Po. Pardon my friends, në Top Albani Radio e kryem në ahem puntatën e sotme, por ne po qeshnim gjithashtu edhe me programin ndryshe. Elona po më tregonte që dje është bërë nami. Është një, ka qenë një program fantastik. Top Albania Radio ka publikuar edhe linkun e programit në YouTube, sidomos Renga me këngëtarin e Kosovës Mentor Aziri ku ftohet për një koncert në Tiranë te Kopshti Zoologjik. Për më shumë klikojeni edhe dëgjojeni vetë, është fantastike. Ka qenë një program fantastik. Ej Tuna. Më thuaj. Jo, flas angazhimet e tua tani në aktrim janë vetëm në pritje. Jo, nuk është se jam, kam dhënë një shfaqje, një projekt. Jam në projekt teatri. Okay. Që do vihet së shpejti nga Kiço Londo. Po, në teatrin? Në teatri Lëvizjes, po. Mund duket se është faqja që është dhe Fatma Xhialiu. Okay, është një komedi shumë interesante. Ka një cast shumë të mirë aktorësh, na u bë dhe Fatma aktore, aktore fjala. Po, po, po. Por që e kishte marrë me shumë seriozitet këtë gjë. Është është goxha shfaqje është. Okay. Komedi keq kuptimesh. Komedi keq kuptimesh. Ekranit pëlqen? Pra mund të bëje një program tonë në televiziv. Dhe ti Orgito, si je? Orgito, si je mirë fare me këngën. Unë dua prap këngën. Orgito flet vetëm me muzikë, më sa kuptoj se sepse është një çik, është pak i emocionuar. Një këngë të babit, një këngë të kujtun të duar ti. Po një këngë tuaj. Jo, nuk ka. Ne dhe shqipën e flasim me theks. Por veç kësaj, mund nga bërshë ndo një balad që ti e ti e pëlqen, që mund të jetë një cover. Po, të lutem, doja të... Aja shumë e bu. Gati, afroj pak më shumë në mikrofon. Dimoj pak e njëllë me mikrofonin afroja. A, ashtu. Këtë këngë kam bërë cover. Është një tuk me gitarë. Me një shokën tim. Kam një jetë me ty, shpirtin e kam bosh. Fundin dashuris, jo se gjeta dot. Halal ti kam bo gabimet e tua. Na, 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 na. Dhe ti mire din, nuk e jetë pa mua. Na, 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 na. Në shpirt nuk kam vënd për jo tjetër njëri. Imbet dhe shfillim dhe fundin dashuris. Në shpirt nuk kam vënd për jo tjetër njëri. Imbet dhe shfillim dhe fundin dashuris.
po gjithto dhimbje ti o birë 17 vjeç. Po sigurisht shkojmë, nuk e di domethën. Sigur të shkojmë. Jo, Gito këndon dhimbjet e tjerëve. Të tjerëve. Vetat nuk i kanë filluar akoma hallet. Ke patur ti një histori kështu që një vajza ka thyer zemrën aty te shkolla? Tregot vërtetën, tani apo na dëgjon mami? Tregot vërtetën, se mami ti morën leje. Ta jam krenar. Angjëlli po e mëson që deklaratat e tija publike të jenë të censuruara, siç na ndodh shpesh me personazhet e njohur. Sa kisha pa intervistuar njëri kaq të sinqertë dhe kaq të vogël, kaq të ri. Tani na thuaj, na thuaj pak kush është ajo gocë. A më një shoqë klasës aty tash i zorim ti hym. Po tash kemi pas, apo? Se pa gjë si jemi tha. Serioze fare, kupton? Okay. Jesht... Po kështu takime mbrapa shkollës, puqi puqi me mua. Ti studion për pianë, për kitarë, apo jo? Por të gjithë kanto pianon, sekundar. Nuk ka të gjoj po deshe ti. Jo, kam përshtypjen që i bie me pianos dhe ne do improvizojmë diçka, më prit këtu e dashur Elona, sepse Orgito mund të improvizoj. Ne kemi një gjë këtu. Më prisni. Po të presim. Mos u vano shumë, se s'di. Mos u vano shumë se s'di mas për çat flas. Po ti. Ju do mendoni që kjo gjëja është thjesht një lodër e vendosur në Albania Radio. Por unë nuk mendoj se ti mund të improvizosh. Është një piano, një tastier. Po ç'piano është? Mund ta provosh me atë që bëre pak minuta më parë? Atë që improvisove, pak minuta më parë. Ndonjë këngë. Po hama bie. Jo, jo pak këngë, vetëm melodinë. Thjesht do melodinë. Atë që bëre çfarë? Zbëra këngë ishte kod momentale. O, atë momentale. Nuk ka shu. Fishkëllim fare. Pra. Kënoj një këngë. Kë këngë da? Tun tun. Tun tun. Tun tun tun. Hajde tuni, mashallah. Lum lum lum. O nona që të ka. Qun, qun, qun i gjithë në zër Bol mërë si bjerë Ose në lo dhe kërë Dhe Didi bje një eksa Do me thënë, unë gjithë jetën time kam Didi bje sa jam Një sekund, unë gjithë jetën kam Gjithë jetën time Kam menduar që këtë gjërat janë në shpikur Që fëmijët na acaroj nervat Por jo, mund të bëjë dhe muzikë me këtë gjërat Dhe nuk e di pse E tentuam që ta Ajo vetë s'punon kam vështirë. Jo, që nga vetëm tubi që jep efektin. Do të shkoj. Okej, tash mendova se ç'kem Ti studion për kitarë, jo për kanto, dhe ke ndërmend pastaj të vazhdosh studimet e tua apo je në tjetër drejtim komplet? Kam ndërmend të vazhdoj studimet, po çofim. Po çofim, a? Ti po thua që nëse ti nis një karrierë kështu të ndritur, të vrullshme, me shumë angazhime dhe mund ta lësh shkollën e lartë? Jo, nuk e di. E pra, okay. Pas më shkënjeta ne, pra, se për këtë po diskutonim. Ti s'ka se të lësh duhanin. Jo. Ti ke një këngë preferuar? Ta lëm atë. Që mund ta improvisojmë këto momente ose përveç kësaj baladës që me sa kuptova ta kishte thyer ty zemrën dhe jo Gitos. Jo, unë nuk jam këngëtar, unë thjesht kur bëhem me Giton bëhem këngëtar. Okej. Okay. Sepse më jep zemër, sikur më jep zemër. Si puna ime që më duk sikur po këndoja. Ti këndove shumë mirë, okay. Par. Mirë këndove. Vërtet? Jeni sa pse punon ti me Giton? Po, ju shohim mirë. Ta bëj stand up comedy dhe unë. Jo, më të këndoj. Jo, më shumë zemrën nga kjo, më ndihmon shumë, sigurisht. Më mbulon ato defektet që mund të kem. Okay. Sërse kam noj këmë preferu, muzikë shqiptare të gjojmë. Ndoj një klip, kështu parodi, themi funny. Themi të drejten, kështu si e kemi nisë edhe mund... Edhe mund, pra është në rrugë të mbarë. Kemi gjëra për publikuar akoma. është në rrugë të mbarë. Qo pëse hecen aty ku duam ne, dhe me thënë, pëse jo. Pra ti Angel po thoje që nuk influencohesh nga baladat. Zemra jote është e thyrë apo e ngjitur për momentin? Plot mi, plot. Ah, okej, okay. Dhe ajo goca quhet? Gota. Okej, okay, pra je në një lidhje dhe... Ja. Je shumë mirë. Single, jam single. Je single, por është një gocë, okej, okay, e kuptoj situatë. Ne tani do të shkojmë tek Pretty Boy.
Hey, po i drejtohemi fundit të programit, mos ma hiq atë kitare nga dora. Atë kitare, me kitare duam të shohim gjithë jetën. Sepse përgjigjet e tua që ngan me muzikë edhe me muzikë që krijon goxha atmosferën Top Albania Radio. Uroj që të gjithë ata që ne po i shoqërojmë dhe po udhtojnë me Top Albania Radio të jenë rregulluar po ajsa unë dhe Elona këtu në studio edhe Angjëlli po e po se e ka treguar para nesh që të mbështet. Ne do ku jeti Elona? Jete këto? Aty ku ishim ja. Te hallet këto duke qaha. Po çan çka fol për mëshin për na i qani ti hallet. Gali vazhdo logo. Gali. Po ti çaj hallet. E po të pysti o shoku im. A e ke pa? A është e bukur si çka qen? Mosu të lutem. Më kam së krejt çka dim për të. Po jeto jetë këtëja kohën me atë që jetën po kalon. Zemra sa, sa e don, sa e don. Ti nuk e imagino. Zemra sa, sa e don, sa e don. Ti nuk e imagino. Qa ta don? Ma don trupi. Ma don shpirti. Është e mirë, ajo zemrën ma lujti. Kështu marrojnë zakonisht. Ja, do bëjmë këngën për Top Albanian. Po kemi dhe këngë për Top Albanian. Është këngë për të rritur, moj bubret. Moj bubret, moj bubret. Ti gjithë ditën rritu jes. Ece, ece, grumbullo, Top Albania ti puno. Ece, ece, grumbullo, te Top Albania ti puno. Param, param, pam, pam. O, Zot, e, pra, Tuna, bravo. Kjo kënga ishte për të gjithë ne që punojmë në Top Albania Radio. Ne që kemi artë shumë të vegjel. Dhe për më tepër që e duam shumë. Po, me këtë këngën edhe po plakemi. Dhe po ja këndojmë tani këtë këngën fëmijëve ta. Kështu që faleminderit shumë Tuna që ishit me ne. Gito dhe Angel, paçi fat edhe shumë suksese në gjithë punën tuaj. Kloi po na tërheq vëmendjen. Kloi mendon që ne e mbyllëm pak më herët dhe dëshiron që ne të kemi edhe një tjetër këngë. Për mbyllje. Ta mbyllim me një balad. Hajde. Po, ha, se e pash, aty e ke fiksimin. Aty e ke fiksimin. Është një balad shumë e bukur që unë e këndoj shpesh. Okej. Gëzimet në jetë për mua ishin të rralla. Dhe premtimet tua vetëm për Allah. Koha kot kalon, se dëmbja nuk treti. Zemra se pranon, realiteti. Sa her ti ke dal, me tjetrëm shëru. I kam dit gjitha. Krejt, krejt i kam dit, por vetëm kam heshtur. Kam heshtur dhe kam shpresuar. Se dhe ti një dit do t'kesh ndryshuar. Pash dy syt në bal, dy syt në bal. A e din sa kam duruar. A me ndove val, se jam e mare. Unë kam qën e dashuruar. Pash dy syt në bal, dy syt në bal. Qa ke me ndu kur më ke trathuar. A me ndove val, se jam i mare. Unë kam qën e dashuruar. Me një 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 nga puar. Gjatësaj puntate, unë kuptova që e kam shijuar aq shumë dhe nuk pas kam këngë që nuk e di ka. Tani e dave u gjillim nga Gito, Gito dhe Jonida. Shkojmë të dy vllai. Ma morë Gito. Jo. Jo, po ta lë Giton dhe uroj që unë dhe Elona të jemi vërtet një ogurshëm i mbar, por do jemi së shpëtim. Edhe faleminderit që ishe në radio, që improvisuam një puntat e cila kishim shumë dëshirë që ti dedikojë muzikës, të zbulonim edhe originalin të një këngë, në fakt po na doli originali i dy këngëve. Edhe ka baba çon. Pra, ky djali këtu ka këngën që po e këndojnë të gjithë tashmë, dhe këngën që
të gjithë baballarët ja dedikojnë çunave të tyre. Edhe një herë suksese pa çifat. Kujtojmë se programi i ritransmetohet në kanalin numër 2 Digital Top News dhe nga nesër edhe në YouTube. Nga Elona dhe Jonida, kalofshi bukur. Ciao, ciao. Pardon my friend.